Sot ka qenë në fakt kanë qenë 24 orë ku ka pasur deklarata të shumë ambasadorëve në Kosovë, flas për ambasadorin gjerman, ambasadorin francez, por po shkëpus një thënie të ambasadorit amerikan Hovenier, i cili këmbgul që draft asociacioni të shkojë në kushtetuese. Madje ai ka shkuar përtej duke thënë se drafti i emisarit Lajçak ka për krajin e SBA-ve dhe nuk lejon krijimin e Republika Srpska në Kosovë. Çfar problemi ka zoti Shkodra, pse nuk po bëhet asociacioni në këto momente në Kosovë? A priori në draft statut që është të akordu edhe pala sërme, lënd kuptohet që nuk është një draft statutit cili është në përputhje me aktin më të lartë juridik si që është kushtetuta vendit. Qeverit dhe marveshet ndërkomtare nuk pradhojnë organizata jo qeveritare si që po të dojnë të ashesin në ndërmjesit ndërkomtare. Ato pradhojnë të më thonë një institucionin cili me gjasë mund të ketë edhe kompetenca ekzekutive dhe mund të jetë në një të ardhme të afërt për shtetin e Kosovës, jashtëzakonisht problematik në kuptimin e defunksionalizimit të shtetit të Kosovës. Dhe marrë nga ky prizëm, qeveria e Kosovës pas analiza të bëra të saj, do të thotë ka vendosur të njëjtin mos ta dërgojë në gjykatën kushtetuese. Dhe si rjedhoj, do me thonë, kemi edhe pasojat e para, u po qarë që javën e kalume nuk u fut në agendën e këshillit ministrave për të bërë pjesë këshillit të Evropës. Me gjatë e unë mendoj që është një kurzim i padrejt i bashkisë ndërkombëtare në relacion me Kosovën, por besoj që qeveria dhe institucionet e vendit duhet bëjnë më shumë që të argumentojnë dhe të shpjegojnë aleatëve tonë që komuniteti serb është komod në kuptimin e infrastrukturës ligjore dhe të hartojnë një draft statut i cili do të ishte në përputhje me kushtetutën e Kosovës dhe që do të jenë edhe në funksion të zgjidhjes së kësaj problematike e cila që nga viti 2013 po mban peng vendin. Megjithatë, zoti Shkodra, kam ngulë te kjo pjesë, asociacioni tashmë është kthyer në kushtin e parë nga ndërkombëtarët për Kosovën. A ka presion të jashtëzakonshëm Kosova në këto momente? Ndryshe nga Serbia. Po presioni fillimisht për ata që kanë përvojë në institucione di që është intern, por tashmë ka dalë hapës dhe mendoj që është një presion i paparë dhe po ko pas kohë dhe po ndëshkohet Kosova pikërisht për këtë mos veprim të saj në drejtim të themelimit të asocionit, por deklarimet e kryeministrit të Kosovës kanë qenë të qarta në disa nga prononcimet e tij në kuvendin e Kosovës, se i njëjti nuk do ta implementojë do të thotë zbatimin e asaj marrëveshjes së famshme të vitit 2013 për themelu një asociacion ku është menduar që të ketë kompetenca ekzekutive. Mirë po, drafti propozum nga emisari Lajçak, fillimisht u duktë që do të ketë bekimin e institucioneve të Kosovës, mirë po në rrugë si për mendej që tashmë është e qarë që institucionet e vetë e se kanë hezë dorë nga aja dhe bëse që duhet të propozohet diçka e re me qëllim që dilet nga kjo situatë. Zoti Shkodra, ju falenderoj që ishit pjesë e ditarit orës 23 në A2 CNN. Me ndërqofshë dhe falim lejët për shikus të jujë.